janë duke negociuar për gjetur gjitha mekanizmat që dilet me një deputet, me një kandidat për kryetar bashkisë të përbashkët. Mirë po, ai që pengon dhe njerë, thash është Zoti Berisha, i cili e ka njëruar tërsisht këtë lëvizje dhe këtë dëshirë të deputetve, pak më deri në momentin që flasim, ose duke dhënë ultimatume të tilla që thotë që unë bashkunoj me të gjithë në përjashtim të Zotit Basha dhe Zotit Alibeaj. Mirë po, Zotit Basha dhe Zotit Alibeaj kanë nga mrapa një network të demokratës që i mështesin dhe që nuk janë me Zotin Berisha. Në momentin që Zotit Berisha bën këto përjashtime, do të thënë vendos kushte për para se sa të negocioj, në atë moment ai ka refuzuar bashkëpunimin. Automatikisht ka refuzuar bashkëpunimin. Kështu që, pse bën Zoti Berisha këtë? Ma merr mendja, me aq sa i njoh, e bën për të pasur alibin, sepse zgjedhjet lokale ai ka të humbura. Dhe sikur bashkohet në këtë moment e Partia Demokratike, nuk krijon dot entuziazëm të shtresat gritë qytetarëve, entuziazmin e dur, se është një kohë shumë e shkurtër deri në zgjedhje, dhe gjithë e dinë që aty ka një problem shumë të madh, është vetë Zoti Berisha. Dhe këto zgjedhje deri tani nuk e kanë parë që të interpretojnë si zgjedhje vendore. Sepse dhe kandidatët, apo dhe qëndrimet politike që kanë mbajtur, si Zoti Berisha, si drejtuesi Foltores, edhe pjesa tjetër e deputetëve të paktën që të shprehur nëpër studio televizive, kanë qenë në qëndrime politike. Pra gjithë fokusi është te qeveria dhe te Zoti Rama. Nuk është, ende nuk e kemi para debatin në nivel lokal për problematikat lokale dhe për demokracinë vendore.